Një delegacion prej 5 zyrtarëve të lartë ndërkombëtar do të vizitojnë të premtën Kosovën për të quar përpara procesin e dialogut me Serbinë. Nga qeveria Kosovës kanë thënë se gjatë vizitës së peshës ndërkombëtare do të diskutohet për hapat e ardhshëm drejt normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa njohës të këtij procesi thonë se presionin ndaj dy palëve do të rritet si asnjëherë më parë, derisa qeverisë përsëri do t'i kërkohet themelimi i asociacionit. Kryeministri Kurti nesër paradite pret në zyrën e tij emisorin Lajçak dhe Escobar së bashku me këshilltarët e kancelarit gjerman, presidentit francez dhe kryeministrës italiane Plotner, Bonne dhe Talo. Do të diskutohet për procesin e dialogut dhe hapat e ardhshëm drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me një uhenë reciprokën e qendër. Për detaje tjera, do të ketë njoftim zyrtar gjatë ditës. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare Jeton Kelmendi ka thënë se në takimet të kësaj jave me Kurtin e Vučić mund të caktohen edhe afate kohore kur palët duhet të implementojnë kërkesat e Bashkimit Evropian. Beja sikur më parë është vendosur dhe natyrisht presionet janë mbi të dyja vendet. Mbi Kosovën janë për ta themeluar asociacionin, sepse është detyrim ndërkombëtar që është marrë nga ne dhe duhet krijohet, por natyrisht gjithmonë në përputhje me kushtetutën dhe këtu kjo qeveri është vënuar, por duhet sa më shpejt ta hartojë një status të asociacionit komunave që është gjithmonë në përputhje me kushtetutën e vendit. Ndërsa edhe analisti Shqiprin Pula tha se presionin ndaj qeverisë për themelimin e asociacionit vetëm se do të rritet dhe se procesi dialogu do të dinamizohet. Gjendja aktualisht që po kalojnë dy letemi delegacionit në bisedime nuk është fare e mirë, sepse mungon vullneti i duhur politik dhe tregohet qartë që ka një kërkesë insistuese për të ullë në tavolinën e bisedimeve dhe për të vazhdu tutje, për faktin se kemi pas në muajt e fundit shumë dodhitë të cilat e kanë tensionuar situatën, e rrjedhimisht edhe raportet ndërmjet tyre si dialogus. Para vizitës së peshës ndërkombëtare në Kosovë, i dërguari i BE-s Miroslav Lajçak ka takuar në Zvicër kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Gjatë takimeve është diskutuar në lidhje me hapat e ardhshëm në dialog mbi normalizimin e marrëdhënieve.